mirëmëngjesi dashur të dëshuar, të janë dëgjues të radios janë 92.9 FM. Ju përshëndesim të gjithëve në këtë mëngjes i cili ka qenë, domethënë, mirë, kthjellët edhe dukshëm një qiell, domethënë, tamam i kthjellët, edhe me shumë pak re të tretura aty aty, edhe që parashikohet jetë një botë pak a shumë si dita e djeshme, me përjashtim të fatit që sot rritën temperaturat me 1 grad, ndoshta edhe me 2, maksimumi kaq, jo më shumë. Kemi kohë për të rritur temperaturat, por, sidoqoftë, ju paralajmëroj të gjithëve dashurmit që të mos i hiqni ende xhakoventot apo jelekët, mos i fusni brenda dullapit sepse mbas mesit të muajit prill pritet një rënë temperatura. Shumë paraqitet faktin ky burr internet, megjithatë nuk i dihet. Dashurmit, ne sot jemi e martë, data është 9 prill 2024, eksakte ora 7, edhe si çdo mëngjesit të mos harroni dhe nxitoni dashurmit një orë më parë për të prenotuar në 069 40 41 003, gjithmonë lidhur me temën e ditës së sotme, një temë e cila ka të bëjë me ne dhe me fëmijët. Domethënë, a mendoni që në një të ardhme fëmijët tuaj do bëjnë për ju po aq shumë sa ju keni bërë për ta? Me gjespet në një të ardhme, unë se di se keni kalemajt, megjithatë, mendoni që në një të ardhme fëmijët tuaj do bëjnë për ju po aq shumë sa ju keni bërë për ta? Për të dhënë opinionin tuaja, argumentat tuaja, çka është më e rëndësishme, bujrum në 069 40 41 003 ose në Facebookun e televizionit Klan. Ndërkohë, ne vijojmë me këngën e parë të këtij programi. Nxitoni pra për të prenotuar dashurmiq, 069 40 41 003. Sa më shpejt aq më mirë, se çohen të gjithë nga gjumi edhe bëhet dy ndje malle. Ndërkohë që ne vijojmë të presim dashurmiq prenotimet tuaja në 069 40 41 003, ja te kemi një Gjirokastër. Zogu, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, shpirti jam. Si ti, Gjirokastra, mirë? Si kalove? Bukuri, ju ande? Mirë, faleminderit. Urdhëroj dashur. Ajo, ka rëndësi. Ja të thot andi se që bëhet këtej. Ami. Ndryshe nga shkollat e tjera në Gjirokastër, shkolla së bashku bën bashkë fëmijë të tre komuniteteve, rom, egjiptian dhe jo të tillë. Po shumë. Për këtë vit mësimor, kjo shkollë frekuentohet nga 96 nxënës, prej të cilëve 60 janë në Rom. E marr, vetëm se ki parasysh që jemi muaj prill, po mbaron shkolla. Ky vit mësimor. 8 prilli është dita e Rombe dhe ne duhet t'i mbështesim ata. 8 prilli apo 8 maji? 8 prilli, dita e Rombe. Megjithatë, vijojmë më tej. Ishte dje, domethënë. Po. Po s'ta thej gjë. Ju mund ditë 8 maj. Çupë vit, ta them sot. Me marrë, është mirë. Pastaj vijoj më tej. Në kineman e qytetit të Gjirokastrës u shfaq mbrëmjen e djeshme filmi Një jetë me ty. Ky film trajtoi jetën e një çifti të martuar prej 10 vitesh, problematikat dhe dilemat që e çojnë situatën deri në procesin e divorcit, por në këtë kohë një çift kalojnë larg me njëri tjetrin dhe marrin një vendim të ri për fatin e tyre. Nëpërmjet këtij filmi, publiku arriti të marrë një mesazh domethënës. Kjo ishte selbi i filmit, Aldo. Po s'kam pasur. Ecim më tej. Pasioni për artin figurativ dhe të bukurën ka bërë bashk piktor. Po se man, do na thuash në ndaj urban. Shpirtin në ndaj urban, më thënë mos ta bëj këto të gatshme, lemë të gatshme. Ja të thonë të tjera. Ja shikoj, do më kontrolloj me kujdesin mas e gjenë. Telefonata e mëgjesi. Ahu. Mirë mëgjesi. Ku që një nga pjesti? Me thënë dretën, jam rritë në Itali, pa jam tani jam në Ligja. Oh, sa mirë ka bërë. Edhe një gjova këtë programin. Se të bërë televizorin. Aha. Desha me shpaj menimit tim. Po, mërë me qëtë ma, pëse jo. Me thënë të atë të vërtetën, atë që i bëjmë ne për prindit, kam frekse fëmi të të zëtë dhe bëjmë. Unë kap të dhati 30 vjetë që e në Itali. Aha. Edhe shofë se mentalitet, unë kam shumë të vegjë, fëmi të mi, më thënë dhe atje. Po? Po e shofë që kanë një ftovësi nda i prindëve, si kanë marrë një model të italianve. Po i më varët. Një të vëjnë atje. Varët, se italion të varët prapë. Pra më varë dhe një italian. Ka dhe italian, po në përgjithsi është kjo. Edhe kam frikë se do përforim me kese për një tonë. Po, pse me ndonë, nga kjo loj ftotësie? Po ku di unë, është, që thëmë, puna, vëshësit e punës,
stresi i punës. Po këto kanë qenë gjithmonë në burr, sepse edhe prindërit kanë qenë. Kanë qenë faktikisht gjithmonë. Më keq akoma. Ja. Kanë qenë më keq akoma për atë. Mentaliteti ka nuk është ai që ka qenë siç e kemi ne për prindërit tonë. Mos ndoshta ky është ai që kemi me gjithmonë. ku di unë. Edhe atëherë, atëherë. Dhe atëherë i majtëzori. Me thënë drejtë, një gjë e shoh edhe në Shqipëri. Po. Ka vende vende që ekziston këtu me të tjerë. E gjithë kjo nuk ka të bëjë me dashurinë nga prindërve, po ka të bëjë me sakrificën. Pra, domethënë sakrificën, nëse prindët e tu kanë sakrifikuar shumë për ty. Një sakrificë e përditshme. A ndodh kjo me kalamojt e tu? Kjo është mendimi im, ëh. Ka një ndryshim të madh. Qose fëmijë prindit tonë kanë bërë sakrificë. Ka frikë se fëmijët tonë zotë a bëjtë atë që ka të bërë. Mos ndoshta e kanë më mirë. Jo, me... Kemi me dorën, dora mi mëgjesi. Hami dhe me të bëhet. Në zonën e rrugës të Kavajës, dalë, në rrugën e Kavajës, që ka? Një ardhë për... Po, për Eriolën. Që ka Eriolën mi? Kemi dëgjuar që sot ka dikindje dhe mbush 39 vjetë. Jamë, ja. Ajde, e pa mirë shumë. Që ka të zemra? Nuk jemi larë, kemi në katë të dalë. Jemi prapit. Oke, atëre, për të gjithë njerëzit që duan t'i bën dikujt një surpriz, mund telefononi që tani, ose mund të shkruani mesazh. Nesër është nesër data 10. Kush ka ditën e nesër me datë 10? Ka një sebeb. Po edhe po nuk pati sebeb, mjafton kujtojeni për një person që keni kohë, që keni parë, por t'ja bërë ditën më të lumtur me një tort që e marrim neve, çokoladë, që e marrim neve, me t'ja mbulsojmë ditën. Arritë? Arritëm. Ha. Isha skandal. Se me këtë kohë të mirë dalin herë të gjithë me këtë kohë të mirë. Në ta në fakt të ato që e ka në katë të dy dhe është një dhere bardë. Pa. Problemi që nga që shumë janë dy dhere të bardë. Po një nga treja të gjithë. Jo. Një nga treja zemra, një nga treja. Ku që di? Zemra, se po të shofin që komenta, jash ishte freskët dhe? Pak. Apo je tip shumë? Po përshu që do ngrohet. Je mbërdhif se pak. Jo, kjo që kam veshur unë pak, është material i lesh. Ah, mirë. Përveshë se ka gogja sy. Duke që ke veshur një gjupë të malë. Jo. Ndërkohë, të sugjeroj që gjatë gjithë muajit prill, mos e hiqë këtë, sepse mund të duket vapë këtë javë. Ju jeni besu mamaja e Rionës. Aldo, Rionë nuk e kemi, po në mund të japim mama ose Rionës. Jibe mamit. To. Apo zdej lajo rëzikë, se kështë e dishme për zhamë. Në fakt, Rionë më thosë që ka ikur në Vlorë, në Fëmijës. Aaa, kaj. Të bëjnë andet i pindje, no? Me gjitha të, unë besoj që ti flasë një personi që... Foma, po, foli robit. Lalo më rinë shohë, në fakt. Mirë mëgjes. Mirë Rionën. Edhe një qinë goca. Edhe një qinë goca. I erdhe mbërdit indjen. Moj, se mos është aty dhe është me bizhame. E zdel. Shumë falimderit, Rionë. Bizhame sa mirë, të tine. Mirë, zema. Po kemi shumë në vlorë, do e përton në mirë. Ne e bëm tonën. Bovë që dhe një qinë. Shumë falimderit. Edhe gjithë të mira, zema. Falimderit. Gjithë të mira. Okej. Ja, iko dhe kjo. Miti me kesha ku do që ndodheni, pra nëse keni dikujt për t'i bërë një surprizë, shkruani numrin 069-2021-005. Mbajni mend. Bëhemi gati për në Vlorë, ndërkohë dashurmiq, nxitoni për të prenotuar tham në 069-2021-003. Dito gjithmonë me temën e ditës së sotme. Për ata që kanë hap televizorin tani, tema është: a mendoni që në një të ardhme fëmijët tuaj do bëjnë për ju po aq shumë sa ju keni bërë për ta? Edhe njëherë, për të prenotuar 069-2021-003. Ndërko, jemi në Vlorë. Figura? Mirë më njësi. Hamo, zbojët anë i mirë? Po, mirë, minë për gjithë shka është mirë, pak presët më njësi gjithmonë. Oke, që ka bërë bakit në një? Por, të bakit në ato halët tona si gjithmonë, ma dhe është një qifti cili është një halë të manë, do më thënë, se ta është që shkon të... Qifti, do më thënë, sa që shkon të shpia do më thënë dhëndri, do më thënë e prinderve të djalit, aty është dhe fillon, është okej, por gjithmonë mamaja, nuk e di mamaja është gjelozë, do më thënë që sa e djali që i afrohet nusës, do më thënë, i jep një përgëdheli, apo edhe më thënë puti, pak,
pare fillon bëhet xheloze dhe fillon që ti kthehet me fjalë dashura. Nëse në rastin e fundit që ka ndodhur, ajo edhe ka goditur atë, domethënë kokën i dac duke thënë që shiko se ka njerëz që apo bëni nuk jeni të vegjël apo ta diur. Po ai imagjinon që thjesht një përqafim i ka dhënë, ke parasysh nëse ka bërë kush e di. E kuptoj. Dorsa të njëjtën gjë kur i bën vajza me bashorti, domethënë ajo lumturohet, gëzohet, domethënë thotë që shiko ty jetë e mirë ku ta diur. Po është një dallim jo i mirë. Iku. Dorsa 43 janë zënë ditën e djeshme Aldo dhe kjo ka ndodhur vetëm për shkak se sotria ka çuar makinën tip për ta rregulluar, mirë po personi i cili mekaniku le ta themi që po merre me makinën e tij ka bërë një dëm shumë të madh, domethënë duke i djegur motorin. Jo. Gabimit. Tek motorin e makinës dhe tani duhet të merret me të tani i bjesh. Ja pagoj, t'ja blej motorin, t'ja vendosë sërish. Ndërsa dy vra janë zënë në radhën e pensionit, duke pritur pensionin, por e bukra kanë bërë këtë se në momentin që sa po ka shkuar njëra prej tyre ndoshta ka qenë dhe kjo se njëra prej ato gratë, domethënë. Dhe ka marruar në momentin që ka shkuar për të marrë pensionin, pasi kanë debat. Në pensionin dhe e vazhduar akoma atë debatimin me njëra tjetër, duke mallkuar njëra tjetër. Sa po kanë dalë, njërës për tyre, një nga qëra, e kanë pikasur dhe i kanë vjedhur pensionin. Asa, gjyna. Shryshe dhe atë pension pak që kishe të më të nasë, nuk e gëzoj dhe të të qërë deri në shpipë. Tjetër figur. Kanë filluar vjedhjet. Ndërsa një aksident ka ndodhur ando në ditën e djeshme, po e bukura ka qenë këtu se në momentin që djali që ka qenë në makinë, ka qenë pak shpejt, dhe ta themi, dhe ka përplasur makinën e cila ka qenë e parkuar anës trotuarit. Mirë, po faj në moment që ka ardhur policia, faj djali ja ka hedhur punëtorve të cilët që janë të makina që lagi rrugët. Edi. Dhe filloj të shante ata të këtën që faj ishte i komplet i tyre që mua më shkiti makina dhe përbava deri këtu. E qartë. Iko dhe kjo, tjetër kjo. Paka shumë tokë kishë, përgorë me përgjishme ka shumë që ti. Uri me për emisionin. Telefonata një mëgjesi. Më gjesi. Ku shini nga Prishti? Unë jam Shaboni nga Mërdaneshi. O, Shabe, si ki qenë? Mirë për ndërë, për ju një kalonë. Mirë, vëllaj, mirë, falim një të rullo, Shabe. Për temën dhe të flasë një fjallë. Unë për vete këm përnu në njerë një më vetë herojt patër Mërdaneshi. Edhe një mënu gjithmonë, më tepër, një fjallë që të rrugulloj fëmijët, një fjallë që të punoj, një fjallë që të keni të armë. Po për ata u ke punu, e mora vesh? Po, kur dhe përfundimi fëmijët soqme, nuk ma bëjnë qefin, nuk e jënë asë shumë si që kom qenë unë, një fjallë me realizu ato detyra që i tako për fëmijën e vetë, jënë me fëmijën sot. Po pëse shabonjë? Por, në brezgji që kemi qenë më përpara dhe jemi shryshyrë zotit, në ka falë zotit, kemi qenë qeter brumë, qeter regu, qeter disiplinë, qeter kulturë, që ku këtë të soqmit, një fja këtë të soqmit përmenimin tim, janë diçka që nuk më të pëlqenë, nuk më ngrofin, ashtu si duhet. Për arsye se nuk kanë rrath parë herë duhet kultura, dhe kultura merët, rrath parë merët nga prindit, rrath dytë merët nga farefisi prindit, dhe rrath tretë merët nga shëqëria. Rrath e katër është nga mësimi, nga shkolla. Po këto nuk ma mushin. Më gjë pak, do më dhe në rrath parë të ti miren nga prindit, pasen nga fisi prindit. Po. Po pëse më se keni duku fare juve? Po kemi duku, dakor, për nuk më ngrofin ashtu si duhet, a kupton, nuk e kanë atë si që kemi natë, si që kemi pas në të brezi vjetër. E morë vesh, po pëse këshu? Po pëse këshu, në kujdiu nga shef rushi rushën në piset. Po kërë rush ka pa më më dhe? Këtu ka shku këm. Nuk janë ashtu si që duhet. E kanë putë gjitha. Janë putë edhe materialet e tila që i unë prishë një një sushme. Materialet nga telefona, nga loj gjonash, loj. I ka prishë telefonin mi laf. Telefoni edhe televizion tu. E ma ke emisioni ju isim përqen. Për arsye se ju nuk foli fjallë negative. Jo, e kena mirë mobilin. Jo, jeni ta monë një fjallë me sikur në emisione qera që ka shofim dhe veç me mëllë televizorin pare. Po, mimba se cili zjetë vetër... Pasaj kultura, a hapet televizorin me pa parlament? Parlament, e? A shifet parlament i soqëm? Po dhe shifet, më varet, shohallike.
Po çe halli kamera ata nuk janë hall të popullit, ata u grinën u caftuan për me njëri tjetrin. Po kanë marrë atë kulturë atë. Dakor, dakor. Nuk e di, nuk e jap hall për vetë. Po jam, po jam bulla ky popull e ka zgjedh. Pse habite? Po populli pra, po populli ka zgjedh në mënyrë gabuame. Po rregull. Ta gëzoj. Ti maja ndër. Haj. Ta kalon e mirë. Hajde vllai, gjithë mirë. Telefonata më mëngjesi. Mëngjes telefonata. Mëngjesi. Kush jeni nga Fisi juve? Unë flasë nga Italia. Buongiorno, signora, ku shini ju? Tefta nga Italia. Tefta, urdhra e dashur, urdhra, urnoni. Në doja të fisha për temën. Pa tjetër, urdhra. Tani, këta fëmi që porritën tani, këtë brezë që porritën tani, njafton të jetë mirë, të jenë të edukuar, të shkolluar. Kësa kemi dhejnë për prindrit e tanë edhe për njëzit e burit kër jemi martuar, besoj se këta të bëjnë. Po me gjitha ta ju uroj që tjenë ku donë zdo skajtë botës. Nese, tjetër pyte kishim. Tjenë mirë. Mirë, modër. Falenderoj shumë për telefonatën, rovë se qofsh. Kishim tjetër pyte, në fakt. Kishim tjetër pyte. E keni të shkruajtur në ekran, shikojnë një pak. 069-2021-003. Shumë mirë shumë. Një bjetë kemi të dashëmi shumë pak momente e publicitet. Vazhdojnë për të prenotuar në 069-2021-003. Nuk punojmë shumë pak momente publicitet. Mirë shumë nga shumë që vazhdojnë për të prenotuar në 069-2021-003. Pikrishtu në Klan dhe një kosisht në ratën komptare Radio Klan në frekuencen 92.9 në FM. Telefonata në një gjesi. Mirë më gjesi. Ku qini nga Fisti? Pjolca dhe Vogë, në përshëndes të gjithve. Rovë zemra. Në ditë të mbaro, sot. Jalla. Edhe sa për temë në aldo të lumë të goja. Opsim që ka? Dashuria për fëmin është e cmuar o aldo, si për fëmin edhe për fëmija për prindi. Po të edhim, po? Nuk të dhuro, nuk është e deturushme, po është dhuratë, është e të rej gjaku. Edhe nuk ka nevoj prindri që të bëj fëmija, vetëm dashuri t'i api gëzohet. I këta në parim tani, po nën për nën që ndodhë? Nen për nen ajo duhet se të të rej gjaku që më stash pjesh vetë mire, të shofësh familjen keq, vëllaj, nuk është e drejtë. Jo, dëgjoj që pytje, në më thanë, pytje ashtë, a me ndoni që në një të ardhme e fëmijët duaj të bëjmë për ju, po aqë shumë sa ju keni bërë për ta? Jo. A, pra shi që përta? Jo, pëse, shë që dijet halli për shemëm, se që halli kanë. Ne kemi bërë, po kemi qënë dhe fukareo, nuk kemi bërë sa kanë tani. Tani janë pasur. E sa bëjnë tani? Ka fëmi që i kanë bërë palatet për prindrit. Ka fëmi që me zisa jo e ndetë, nuk kanë. Nuk është për të marë mëri. Ti mbas mundësive, e kuptova. Mirë, motor. Parim derit shumë. Telefonata një mëgjesi. Gjesi, alo. Kushtë një nga Kristi? Ah, Sofia nga Tirana jam. Po, Sofia, ordra. Unë them se duam të bëjnë, por nuk mund të bëjnë dot. Jo se nuk kanë mësi pjesë, i pjesë nuk kanë mësi. Po s'kan nerva? I pjesë i ka stof uj, janë bëtë stof. Jo, ore. Apo? Ndryshon uj, si puna ku ndryshon sezon, por për pish uj në kort, të zhe gribi, unë jam më zhëtje. E qartë. Në të mëshotu, ato i kanë ndryshu uj, jo se nuk kanë mësur, ato nuk kanë mësi. E kuptova. Asaj varet nga fëmija si shritur, po mendoj se shritur pak me... Me oji. Me vështirësi, po e që të këpridit. E qa. Po që se nuk e mendon, me imponim nuk bërë kalto. E kuptova. Mirë motor, shumë falem inderit. Telefonata e mëgjesi. E mëgjesi. Ku shiri nga Fisti? Teri nga Fjeri. Teni, a? Teni. A, teni, po teni. Jo, tema shumë interesante si gjithë temat e tua, Aldo. Po kjo është më interesante nga gjithë. Varet. Po, e, varë nga këndvështrimi, se nuk di për këtë plasë, të plasë për... Kuta zë, se e shumë delikate. Pajtë po përse njerë këtë anë në mirë. Ba. Ne, si prinder, ose si fëmi, duhet të falin dashuri. Duhet të falin. Po, mirë, iku kjo, e dimë të, ba. Dhe qëfar japim, do të marim. Oke, e dikë të, ba. Nga prindit. Pasaj, ka dhe nga ata fëmi që nuk duhet të jadim. Kjo është gjë më e keqe, harrojnë çfarë ka bërë babai, çfarë ka bërë nana. Po si harrojnë? I harrojnë ndoshta për një qef mbetje. Për një qef mbetje të djalit, apo të nusës, apo të një, dhe hidhet në lumë gjithë shka. Hidhet në lumë gjithë shka, po. Është e dhimbshme,
por është dhe kjo. Ka ndodhur, a? Ka ndodhur dhe kur e kujtoj më vjen edhe prekem për këtë. E kuptoj. Sepse prindër të mirë, të cilët kanë dhënë gjithë jetën, që të shkollohesh, të mëson dhe të ikë në universitet, hoqën, veshën bluzat e bardha, u bën kuzhinier dhe u bën punëtor, e kuptoj. Dhe intelektual, dhe sot vdiq babai pa e parë djali 4 vjet që ishte 300 metra larg. E kuptoj. Është nëna vetëm që nuk e shikon, kështu që duhet i vinë njerëzit nga Tirana, nga nga Italia që ti shërbejnë ose të kujdesen. E qartë, e qartë, e qartë. Është jeta është cikël, o Aldo. Cikël që ka, cikël. Është cikël. Sot ti dukesh i fortë, ose unë nesër do të jemi ne ata. E kuptoj. E kuptoj. Unë të falenderoj dhe rofti dashur. Uroj sukses. Shëndet, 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 shëndet. Jemi në Durrës, jemi në Durrës. Hami goce. Mirëmëngjes Aldo, mirëmëngjes të gjithë nga qyteti i Durrësit. Ka bëjë ngjandi. Dhe shumë interesante këtë tema për gjoja, do me thëmë telefonusit të pak. Dhe kemi një rast, këka të bëj me një nën, për shtatët e temën, me një nën e cila ka 25 vjetë që nuk flet me birin e saj. Si ka një se... Pra, kjo nuk është e nuk dy... Po, ka një kurja shteti dhe nuk i merë fare për indri të vetë. Ka, ka nuk kanë një telefonë? Nuk kanë një kontakt, as në telefon. Ua? Por, por ka kontakte me mbesën e ti. Duke qenë se dhe ajo është në vendin ku jeton ky djali, Gosnë vllaj, Gosnë motrës, po. Të motrës më. Aha, aha. Dhe as edhe një tjetër nuk telefonon përveç asaj. Domethënë vetëm me atë që e takon, me vetëm e kanë gjithë informacionin që ai ndodhet në X vend, është mirë, ka tre kalamaj. Oj, pesë herë po ty, sepse si merr. Po nuk i merr edhe këta që kanë marrë kontakt, kanë provuar, ka telefonojnë, ai nuk përgjigjet. Oh. Se shoqi që është një numër shqiptar edhe. Po si kanë ngel lehatin? Ka zero kontakt. Po me siguri, përmbetje se domethënë ata nuk e kuptojnë se po është ashtu, atë pak nuk kanë informacion tam. E qartë, iku tjetër. Pastaj një rast tjetër ndo ka të bëjë me një zotëri i cili ka humbur shikimin e tij dhe kjo për shkak të pakujdesit, mora vesh se ka përdorur një X ilaç në sy dhe ka humbur shikimin. Por, do me thërë, po, shef pak, shumë pak mjergu, por që nuk dalon njeri. Një rast tjetër pas e ka të bëjnë me një fëmijë 13 vjeç. Çakaj. Është vajzë në fakt. 13 vjeçarja. Ditën e djeshme është përplasur nga një person, nga një zotëri i cili ishte kalonte me skuter në vizat e bardha. Aty ka ndodhur përplasja, me po vajza është pak rënd, sepse është goditur në pjesën e pasme të kokës. E të mes, pra. Tjetër zemra? Njëra tjetër aldë pasaj ka të bëjë për turistëve. Qa ka? Hami, zogu. Gjecija? No. Dhe vëndë të ketë të dhurje. E marrë, kush mori telefonin zemra? Po, oh, tani u dëgjoj. Asni, moja. A, kush e di, kush e di, kush e di. Mirë, zogu. Na knaqet të lumë shindur, rofshe qofsh, rofshe qofsh. Okej, okay, ja ta thymi që këtë, bjojme telefonatat. 069-221-003. Përshëndetje, Aldo. Përshëndetje, ku shini nga Fisti? Fati nga Kruja. O, Fati, si duke që vlej? Mirë, falinderit. Që ke qënë? Mirë, bukuri, bukuri. Ja, për temën, mërë. Po, vlej. Unë kam dy vajza, edhe i kam arsimu dhe i kam falë shumë të shërinë. Asa, mirë. Njona, të mërë, kam arru informatik, tjetëra Meksi, edhe, të më thunë, kanë marru excellent. E para është në Amerikë, edhe është specializu atje, edhe me zorë nga ka po bashki familjarë. Po përshë të thotë, jo do vi atje se ju du pa tjetër. Edhe thotë, po i nëmërojmë, se do më në kina po bashki familjarë, këna prej biletë, edhe po në prej thotë, po i nëmëroj, thotë me ditë, thotë, kur vini ju. Po mali djetë. Dhe më thonë me ta shpeblu, sa zbë vëgji. E marve. Po do më fëmija mija. Edhe do më jam gjash panse i knaqë për fëmijëve. Okej, okej. Ai shoh. Morë për dhënë shumë ulën e mirë, po. Po, po. Do të jash mos ik më. Shiqur, ti kesh me shnetë me jetë vëlla. Faleminderit, faleminderit. Tu uroj gjithë mirë. Telefonata më mëngjesi. Mirëmëngjes telefonata. Ka pra dhënë? Ah, ba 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 ba. Telefonata më mëngjesi. Alo. Mirëmëngjes. Alo. Po jo, duhet durish televizorin vëlla. Duhet durish televizorin sepse na kthehet zëri mbrapsht. Mirë, ndërkohë. Të dashur miq, vijoni për të prenotuar tham. Në 069-20-21-003. Telefonata më mëngjesi. Alo, mirë mëngjes. Kush jeni nga Fisti? Pandi nga Fieri. Pandi, si duke si të dhe, mirë? Po, ja kaloni, mirë. Dërta një, jo kesh.
tani për temën, do të shlisja. Aha. Realisht këto janë gjëra që s'janë të parametrik, po diçka ndaj. Po normal, po normal, po normal. Por un mendoj po derisa ka shtëpi të moshuarish, nuk ka shtëpi të ri, tregon që impenjimi i prindit është më i madh nga i fëmijëve. Un jam i kënaqur nga fëmijët, nuk e diskutoj fare se ata bën çfarë mund, por realisht flasim në mënyrën e përgjithshme. Domethënë këta. Domethënë atë që bën prindi nuk them që nuk e kthen dot fëmia, por prapë prapë dhe fëmia intereson dhe kujdeset. Aha. Këtë mendim kisha. Të kuptova. Mirë vëllazë. Shumë faleminderit për telefonatën. Telefonata më mëngjesi. Mëngjes telefonata. A? O ti bie si da bie gjithandaj po. Mund të ketë 2 minuta tani. Sa është ora tani? Ora është po më pa 3 minuta. 8 pa 3 minuta. Dije tani. Telefonata më mëngjesi. Ndajtem prenotoni sa më shpejt. Në 069 40 41 003. Telefonata më mëngjesi. Kush e di. Mirë shumë. Është ora tani, është ora. Sa e bukur është kjo, kështë gjuar të dhjove? Telefonata më mëngjesi. Mirë mëngjesi, Aldo, Anila nga Verati. Anila, që bërët, Mirja? Mirë, si e. Për sa i përket temës, deri tani mos të qahemi edhe prindrit për neve, për breza që jam unë, edhe neve për fëmijët, nuk jemi keqë, mos të qahemi. Po kam frikë se më vonë do mbeten i thjesht, fëmijët tanë do mbeten thjesht një emër në letër. Ku e bazon të frikën ti? Unë e bazoj janë në kohën që vi, në rrethana që po jetojmë, jo se nuk na duan fëmijët. Ndoshta atyre kishte një, ishin kooperativat, ose ishte sistemi që na mbajti afër, dashur pa dashur e jetonim, kishim emocion me prindrit i përjetonim, dëshirat, këshillat, dhimbjet që ata kalonin, ndërsa tani fëmia është largë, edhe nëse kemi diçka ose kanë diçka, thjesht përgjigjen telefon që mirë jemi. Në kuptimi që mos na shqetësojmë dhe mos shqetësojmë neve për ta. Po mirë. Neve jetuam se i keni fëmijët larg, nuk është do thotë që kanë të gjithë. Jo, po edhe tani nuk i kanë të gjithë. Gjithsesi, po tani më afërt kanë vetur telefoni. Mm-hmm. Po them gjithmonë për ata që mbushin tamam ose që kanë një pjekuri. Më shqyr që është telefoni, çfarë thua? Po shqyr, po gjithsesi kjo i zhveshi i bëri pa si ta them, pa ndjeshmërinë njerëzit. Njerëzit më shumë ndjekin telefonin. Edhe nëse je me fëmijën përballë, ai nuk shikon fare në sy. Po. Është i vetmi mjet komunikimi i mi. Po është mirë, bën ka pjesën e mirë të ti, po ka edhe pjesë, po ka edhe të pjesën tjetër që fol sa të duash me fëmijën ti, ai kokën ulur si Delia në krip aty edhe as ta var fare se çfarë do thuash. E marr vesh, ty të mungon ai shikimi, ai përqafimi. Jo, po shikimi, po përqafimi, janë disa detaje të vogla që bëjnë atë gjën e madhe. E kuptoj. Sepse gjithmonë e para në sy përcjell emocion. Për tia duket njeriu me fjalë si ku flet, si flet. Ndërsa këtu në telefon hajt më i varri ato po i them një fjalë kaloj radhën dhe. Po mos e thuaj kështu, domethënë mos e thuaj, pse e thua kështu? Jo. Ndoshta e thënë edhe shumë trashësh kjo, shumë jargon i trash, po gjithsesi unë këtë mendim kam dhe kam frikë në ardhmë. Ti thua që ai të lër punën dhe të vi takoj? Jo, absolutisht, po pikërisht pas kësaj pune po rindin njerëzit tani. Po mirë, ajo po i mban gjamin se më. Pa, pikërisht, kjo mbajtja gjallë, kjo rindja pas punës, kjo ka bërë të diferencën me fjaltash. Sistemi atyre nuk ishte punë, po mbajtja afer. E marve sistemi atyre, po në imi sistem tjetër dhe ekipë... Po, edhe sistem tjetër dhe më shumë do largohen, edhe fëmijët kanë ikur në moshë më të vogël tani. Zemra, është kjo është një gjë që se kanë mbjellë kata majtë, keni mbjellë ju. Po pa tjetër neve, po edhe neve në aldi, se ku të ta mbash fëmijën këtu janë, mos ta qoja fëmijën në shkollë të lartë. Do ta çoje. Në rregull. I thua dot fëmijës që hajde në vendin tënd nëse mbaron një shkollë që të zësh një punë, nuk ka. I ke të gjitha dyert e mbyllura këtu. Mund të ketë për disa persona, por për shumicën nuk ka. Po pse ku? Ndërsa në vend. Ja, po ku i ke të hapur në Gjermani apo në Francë? Po kanë iku ku në Gjermani edhe andaj ishin në Greqi, kanë vajtë në Gjermani, tani edhe andaj s'po gjejnë. Prandaj them që do mbetim i thjesht një emër në letër. Dhe kjo është e dhimbshme. Një emër në letër. Mirë. Gjithsesi, hajde shëndet. Shëndet. Një gjë, domethënë, më kanë ngelur e pash figur akoma. Okej, po ikën rinia, dakor. Kemi dëgjuar shpesh herë që po ikën rinia. Po edhe po ikin. Po diskutojnë që po ikin. Më shpjegoj një gjë, të rinjt ikin. Po si atëherë ka programe që i shtojnë klikimet për disa të rinjt ikin? Apo s'ka lidhje thoni ju? Ta mendojmë mirë.
shumë pak momente publicitet për të rikthyer përsëri këtu në studio. Nuk vonohemi. Okej, okay, mirë, provojmë telefonatën e mëngjesit. Mirëmëngjes, telefonata. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, kush jeni nga Pishti? Bashkimi nga Tirana. Po, bacho. Po ju ndjek me vëmendje, ti çdo ditë. Edhe kjo temë është shumë interesante. Nga të busi, qik, pa. Po, po e njështë këshu i qik, është një emision të një shkensor, kam të gjuar që i krimi të ashtë, në krimi që shuën të ojë në gjithër në që, që do të e hali e unë, para 6.000 vjetë, është në 5.000, që do të e hali e unë me këta fëmi që po rrisim sot. A shkrujt para 6.000 vjetë, kjo është jetë, unë mendoj kërë që, unë për shumë, nështë nuk jam i knaqër me frimë të mi, unë jam moshe treta. Morvesh. Frimë të mi nuk jam qenë knaqër me mua, momente të caktume. Reciproke është ajo. Fëmijët e mi me fëmijët e tyre, kjo është jetarë dhe unë po se mi rast që kam kuris vetë. Pore. Mora i pronë ke prindit e mi, ke prona e prindit e mi, një 15 milion lekë. Edhe ato, jo se mi morën me zorë, po edhe ato mi kërkun që jam formë borgji. Po prindi jo prind. Pa kush që jam morën borgji në vërë që thoti? E kuptoha. Po ato nuk jetojnë këtu që janë jashtetit. Morë vështë. Pa nuk ja dhash vesëm se me fmin, për shumë nuk ashtu. Se është jeta, po une më bë përshypje tisa telefonut të puna ime, që thonë fmit e mishu, fmit e mishu, fmit i sojën gjitha ne, edhe prindit gjitha ne i sojën. Shumë me ndoj unë, është a mund t'jem dhe gabim. Ka jeta shumë, gjona shumë. Nese ma nuk... Sa që i afderohen më, a burra sigur këta më i kanë në ranga qëli. Mirë. Shkolle qik gjua, plako. Urdo? Shkolle qik gjua për të lafdru këllë mojtë, ke prasysh? Pa jo më pëse të lafdruoj, që të shpëtu i fjallë në goja. A, ne. Mirë, vlaj, unë të falenderoj shumë për telefonatën. Faleminderit. Rol, bërë që faleminderit. Ndërko, ne jemi këtu afër gjykatës dhe ne kemi cituar sot juristë në nërmjetësen, zonjën Drita Avdyli, lidhur me një dy raste që morën vesh dje. Ja të vjen dhe... Drita, okay. Mirë se erdhe. Mirëmëngjes të gjithë teleshikuesit që na ndjekin. Patjetër. Çi keni qenë mirë? Top fare. Me ngarkesa sa dush ti? Sa duash, sepse është një jetë konfliktuale dhe konfliktuale. Gjithë personat përderisa nuk kur bëjnë qoftë një kontratë të thjeshtë, kontratë shit blerje ose një kontratë ke telefonat, duhet pyesin, në fakt duhet kenë pak formim juridik ose duhet minimalisht pyesin një jurist. Sepse firmosja ti aktit bën që nese pas nese të kenë shumë konflikte. Kush lexo asisë lexo. Po du atëherë të punë për asnjë. Ose edhe kur lexon nuk është e merr vesh. Po të paktën faqa e parë dhe faqa e dytë kur janë të dhënat që janë shumë sensitive që duhet mbrohen nga komisioneri dhënave personale dhe të paktën jeni 1 dhe 2 që janë drejtat dhe detyrim. Pra drejtat e mia janë detyrime për ju dhe drejtat e juaja janë detyrimet e mia. Pra mos shkelet ai kufiri i të drejtave dy palve. Dhe ti vazhdo në siron për dit, si studentët, ke Universitetin Mesdhetar, tek Fakulteti i Drejtësis, por dhe qytetarët, por tani po ndërgjejsojmë dhe prokurorët dhe gjyqtarët, që gjithë që është jetë Mikael duhet të zidhen së pas. Morën vesh një rast djetë, më thënë, një rast që ju ka rënë në dorë, më thënë, është një qiftë në fazë divorci, një divorci i cili ka zgjat 2-3 vjet diçka e tillë. Jo, më shumë zgjat. Më shumë? Me ngarkesat e gjyqësorit dhe uljes numrit gjyqtarëve nga vettingu, një proces gjyqësor zgjat deri në 7 vite. Po, divorci. Biles, nëse hedhim një kërkesë pa di sot në gjykat, data për seancën e parë të del në shkurt në mars të 2025-s. Çfarë thotim? Po. Kështu që nuk po palët kanë vendosur mos jenë bashkëshort, gjykatat nuk i ndajnë. Kështu që është gjetur një alternativë tjetër që palët shkojnë në ndërmjetësim, unë nuk po vi këtu as për dhënë reklam, as për të bërë, po që qytetarët kanë një zgjidhje të shpejtë, sepse nëse shkojnë dhe zgjidhin një ndërmjetës të dy palët, ulin kostot, pra nuk kanë dy palët avokat. E marrve. Po palët nëpërmjet ndërmjetësit i vendosin vetë kushtet e njëri tjetrit, pra nuk do jenë më bashkëshort, pa ato do jenë prindër të mirë për fëmijët e tyre, fëmijët nuk kanë shumë stres, sepse kur shkojnë në gjykat, gjithë të kompensimin e grindjeve e pësojnë fëmijët, pra nga ana psikologjike ato do kenë trauma në jetë, dhe sigurisht do kthehen aksioner në pasurinë e tyre, kështu që nëse shkojnë në ndërmjetësi, palët nuk
shkojnë fare në gjykat dhe vetëm lëshohet urdhi i ekzekutimit për këtë akt marrëveshje që është titull ekzekutiv. Do të bëjmë më lirë ta bësh me ndërmjetësim. Më di shumë pra kohë jo edhe si para. Edhe si lekë. Po, sepse nëse shkon në gjykat për divorc do bësh dy gjyqje një herë. Një herë për divorcin dhe pasojat e divorcit, pastaj një gjyq të dytë i cili zgjat akoma dhe më shumë se ka të bëjë me pronat. Bën për ndarjen e pasurisë. Ndërsa nëse shkojmë ke ndërmjetësi, këto gjyqje bashkohen në dy dhe vetëm një seancë për miratimin e kësaj marrëveshje. Një çift, shikoj çat çmura veshun, domethënë ishte një çift në fazë divorci që zgjati ja 3 vite tani. Po. Zonja u njoh me dikë tjetër, ndërkohë dhe lini një fëmijë. Po, po. Por thoni juve brenda 360 ditëve fëmia merr emrin për aq të bashkëshortit që po divorcoi. Jo të babajt biologjik me cilin në nasha këtë. Yes. Po qa është këmë nga peqru? Shiko, po, sepse ka ligji i til, është dhe ke kodi familis, me qënë se këto divorce po zjasin te i masë, që njërzit janë të lirë që të kryon dhe një familje të re. Dhe zonja e ka paracitur dhe gjatë seancës divorce që të lutem përshpejtojnë këto seanca, se unë jam në një lidhje të re dhe ajo ishte shtatë zanë gjatë saj periudhe. Mirë, po ligji është e atil që nëse ky fëmijë lind brenda 365 ditve, do marri atësin e babaj që është akoma në lidhje. Sa thotim? Po, prandaj pikërisht dhe për këto zgjidhje ne kemi zgjedhur pra metodat e reja alternative, është marrëveshja ndërmjetësimit që lidhet midis tre palëve tani. Babait real, pra babait biologjik, bashortit i cili zonja po ndahet dhe zonjës. Sigurisht nuk është një proces shumë i lehtë, sepse mendo palët ne shqiptarët jemi dhe pak i natçi, pra. Po, s'është punë natçi, po. Domethënë, ti miqit merr gjysmën e pronës ajo. Po. Po të rras edhe fëmi, ta kesh në xhep. Fix, fix. Por cilin, për cilin sigurisht do e mbash ti? Po do të dyrosh paguash se quhesh babai. Po, fix. E ka bëu ai tjetrin fakt. Po. Ua, po çfarë kemi bërë kështu? Po, kështu janë ligjet, kështu që derisa të ndryshojnë, ne kemi gjetur alternativën me ndërmjetësim. Dhe me marrëveshje ndërmjetësimi, ne kemi bërë disa të tilla në gjykatën e Durrësit, brenda 2 javëve kemi nxjerr urdhrin e ekzekutimit për këtë. Në një rast të tillë duhet të ketë përjashtime? E parashikon ligji? Apo jo? Kemi gjetë zgjidhjen alternative nëpërmjet marrëveshjes së ndërmjetësimit. Jo, ligji është një, nuk ka ligji përjashtime. Pra, ligji nuk e ka parashikuar që divorci do zgjasi 2-3 vite në gjykat. Biles nga inati, njëri nga bashortët e vonon akoma më tepër. Ja më apo për shkakun burri s'do më dhon. Po pra nuk do më dhon. Po. Dhe ky divorc shkon për te 2-3 viteve. Dhe pasojat e këtij divorci janë shumë të vjal të pallogaritshme. Jo, e thash dhe në fillim që këtë pasoj në fillim e pësojnë fëmijët, sepse presioni psikologjik nga dy anët është shumë i tmerrshëm dhe ai është i vogël për ta perceptuar këtë, jo si ne të mëdhenj dhe e perceptojmë gabim. Po në rastin e kësaj që këtë rast, në rastin e kësaj që gjen shtatë kanë gjatë kohës së divorcit. Dhe ky fëmijë befas lind, domethënë me një nacin tjetër asë jef bota ai kush është. Po, po. Sidomos të probleme kanë dhe bashkëdhjetar që janë jashtë, të cilët kanë zgjidhur një martesë, procedurat e divorcit u zgjasin shumë dhe jeta vazhdon. Dhe vazhdon, po më vonë. Që zgjidhjet janë vetëm në ndërmjetësim. Kur ai të bëhet 20 vjeç, ai fëmijë të bëhet 20 vjeç, të thotë. Jo, mirë, në moshën 18 vjeç ai mund ta ndrojë, ka të drejtën. Por ama këto 18 vite është hyrë bashorti që ka detyrimin për rritje, për ushqim, për shkollim, detyrim financiar. Po nuk ka sens logjik kjo. Domethënë, që det. Po fillojnë palët. Më fal, det 18 vjeç që i bab. Po. Mbas 18 vjeç që i bab tjetër. Atëherë, pra kjo mund bëhet edhe me vendim gjykate, pra palët prap duhet të hyjë një procesi gjyqësor që zgjat shumë dhe që duhet një raport ADN-je, ose me ndërmjetësim që zgjat brenda 30 ditëve. Pra pa mbush brenda kësaj periudhe, pa u zgjat, pa ADN, po ky palët, sepse ne certifikojmë vullnetin e hirë të tre palëve. Po ky babai biologjik, s'ka gjë në dorë ky hiç? Ai e bonin tani baba tjetër. Po, nuk ka gjë dorë se po pra, kështu që vonesat e gjyqësorit sjellin dhe konfliktet, pra nëse ne kishim një konflikt, tani kemi tre konflikte, më kupton? Pra, po, rasti që po flasim ne ka gjetë zgjidhje apo kot? Po, po, po. Biles kemi bërë lëshim urdhë ekzekutiv në gjykatën e shkallës parë të juridiksionit në Durrës. Nuk tregojmë emra sepse jemi shumë konfidencial, por nuk do kishte dhe kuptim. Miranda dhe Fredi, afusim kot kanë. Nuk ka rëndësi, një qytetare nga Durrësi dhe dy qytetarë të tjerë. Çfarë thuti më? Po, ndodhin, do janë rast të rëndomta. Po, jo, nuk patëm dhe një që dërguam në Lezhë, e cila na vonoi pak, por që zgjidhen nga 1 deri në 30 ditë. Ligjërisht një grua sa kohë pas divorcit mund të martohet?
nëse zgjidh martesën në momentin kur ajo regjistron divorcin tek gjendja civile, brenda 30 ditëve ajo është e lirë që të fillojë një lidhje të re. Po. Divorci gjendja civile do ta bëjë gjykata. Jo, të bën gjykata. Vendimi i gjykatës i shkon drejtorisë gjendje civile ose vetë personi interesuar, sepse një divorc mund të zgjidhet edhe jashtë territorit Shqipërisë, sepse gjysma e popullsisë jeton jashtë. Atëherë një vendim divorci jashtë territorit të Shqipërisë njihet tek gjykata apelit, gjë që prap kjo na e vështirëson sepse gjykata apelit është një në Shqipëri pas ndryshimit të hartës gjyqësore dhe për të njohë ky divorc do edhe ky atë kohën e vet, prandaj palët dalin në konflikt tjetër. Të bëj një pyetje. Në rast se një çift sot në orën 11. Po. Vendos të, sa më sot, 9 aprill. Po. Vendos të çojë letrat në gjykatë. Po. Kur në rastin me mik nuk ka me mik pa mik, sepse ai është një short elektronik, që t'jemi të sinqertë dhe me teleshikuesit. Në rastin më të mirë, pa. Kur i bie gjyqi? Për divorci bie në, si sot, një vit seancën e parë, nëse ato nuk shkojnë me ndërmjetësin, pra nëse nuk kanë informacion, nuk kanë... Po seancën e dytë? Edhe kjo pas ja 6-7 muajsh. Do të thonë pa 2 vjet s'bëhet atë. Unë them minimumi mund të jetë 2 deri në 3 vite. Ti ka më keq se Covidi? Po. Kështu që më mirë me ndërmjetësim, mbledh mend. Shko, është zgjidhje jashtëgjyqësore, është zgjidhje ligjore dhe është një person i mirë trajnuar dhe i licencuar nga Ministria e Drejtësisë. Jo më kot bota, kur ka parë burokracitë dhe të zgjatje së proceseve gjyqësore, ka zgjidh këtë zgjidhje alternative. Biles ne tani po merremi edhe me arbitrazhin, sepse tani bizneset duan të zgjidhin konfliktet e tyre jashtëgjyqësisht nëpërmjet arbitrazhit. Dgjoj, të pyes këtë unë, Po për të pronat. Sa dushti? Me fjalë, shumicë divorcet janë ato çështjet më sensitive, po janë dhe më të pakta dhe më pak të paguar. Në fakt, zgjidhjet me ndërmjetësim janë këto të pronave. Nga që po bëhen kështu tunele, rrugë e këtyn tar. Po. Të themi gjë. Domethënë, ta zëm se një person ka toka, shtëpia ku dëgjon. Ka pronën e vet. Po. Ai ndron jetë, por është kjo moshë për arsye të ndryshme. Po. Dhe trashëgiminë e kalamojve. Po. Tani aty ka lënë rrugë. Po, atëherë ne hymë në marveshje midis akti trashëgimis, pra pjestarve të pasurisë të tit ishtë ndjerit, të gjithë personave të familjes, dhe me drejtorin e rrugve që do bëj kompensimin. Kompensimin e bën dhe për njerë, me pyem, dakord. Po, po pyetja është, atë janë 7 vlezër. Pa tjetër, do ndahet, po si del akti i trashëgimis. Nëse, për shumbull, kemi pas konflikt që ke kjo shpi ka jetuar vetëm vllai vogël, por në fakt, me qënë se pasuria ka qenë emër të prindërve, sigurisht, pra nëse janë dy pleqt, vdes njëri, pasuria i takon 50% nënës dhe 50% të gjithë trashëgimtarve në basë akti trashëgimis që del tek noteri. Nëse vdes dhe nëna, ndahet në mënyrë të barabartë. Tu kemi shumë konflikte, sepse personi që jeton, thot, vllai madha, po pjesartë e tjerë kanë jetuar diku tjetër, kanë pasur një pasuri tjetër, por këtë... Priti, pa fut akoma gratë ndoj. Shiko, prandaj, unë kam thënë tek emisioni juaj, herën tjetër, që për para se të gjithë të rritë, si gratë, pra femrat dhe meshkujt, kur të fillojnë martesën, pra ta vendosin, duhet të bëjnë një kontratë para martesore, që të gjitha të ardhurat. Po. Pra të gjithë, nëse martohet... Nga gjithë eksperienca jote, cila do ishte këshilla personave në moshë, që në fakt, ka një pasuri palyshme. Po. Këshilla është që ato duhet shkojnë ke notiri dhe të lejnë një testament. Ose me dorë, ose gjithë të shmangin, po. Të shmangin sepse legislacioni, nëse ky i moshuari do të lejnë një testament dhe për pun ka priqa apo indikimit të njërë nga fëmijëve, ti mund të mos ja lesh njërë të fim, po legislacioni nuk lejon nipat dhe prat vejgli që ti heqesh nga testamenti. Kështu që unë i them të gjithë, nuk jam vetëm të moshuarit, edhe ne duhet kemi një testament, se nuk i dihet jetës nga një aksident, nga... Jo, këto janë këshilla që japim, se këtë se sa do jetojmë, na ka shkruajtur Zoti, ose kemi... Sepse, po të avosh rejët, pak në të Tiranë, po rritën çmimet e... Po, apartamente. Jo, vetëm çmimet, po është dhe zhvillimi që pra mund të marri... Që do të thotë, edhe sherri është dhe me matë. Po. Shuqë? Kështu që unë them që ti drejtohen prap një ndërmjetësi, jo për reklam, është zgjidhja ligjore shumë e shpejt që ne kemi marrë nga shtetet e BE-s. Dhe në përmjet zgjidhjes ne patëm tani një rast në Pogradec. Pra, një vlla, një motër, kishin
saktësisht 672 metra katror trual. Të cil po, po sepse u mora gjatë, po. U mora gjatë sepse ato e dhanë me pra tek un erdhi kompania e ndërtimit, se ato janë më të shpejtë. Edin ato, edin, tamba. Po pra, pasaj zhvillimi që merë kjo prom, pra, ne nuk e dim unë dhe ti se sa vlerë ka një tokë, ose japim bas vlerësimit që mund të japim ekspertët. Firmat e ndërtimit parashikojnë dhe rritje në shpejtësi që mund të marri kjo vlerë e zhvilluar e pronës. Mm-hmm. Që patëm një konflikt, që në gjykatën e shkallës parë, pra nëse ne të dy jemi motër e vëlla dhe kemi një gjë të trashëguar, gjithmonë ajo tendenca që mua më takon, ose djalit të shtëpis i takon dhe motrës që martohet nuk i takon. Ligji është për të dy një lloj. Kjo që patëm për 20 metra katror, gati 17 vite këto në gjykatë, pastaj gjykata e apelit të Korçës i arrëzoi vendimin e gjykatës së Pogradecit për të rikthyer edhe një herë shkallë të parë, po në Pogradec u mbyll dhe gjykata, pra dihet që kjo procedurë mund të zgjasë edhe mbi 10 vite. Kjo që unë falenderoj avokatin që e solli në ndërmjetësim dhe ne zgjidhëm në mënyrë perfekte brenda 3 ditëve, sigurisht duke punuar intensivisht, që rregulluam marrëdhëniet midis motrës dhe të gjithë trashëgimtarëve se vllai vdi. Dhe këtu bëj vetëm fjalë, pra me gjithmonë të ishin 600 e ca metra katror, po vetëm për 29 a 30 metra katror gjithë kjo nga ta rres. E thonë në Shqip, halli halli nuk i ngjan, thuaj. Kështu që fix. Të paktën në këtë në lesë ditë sot me lëmësuam dy gjëra. Një, mendoni mirë kur divorcojni, se do i kushtoj më shumë nga që mendoni. Jo, jo, mirë, por të mendojnë të jenë të kthjellët që për pasurinë e tyre janë aksioner dhe partner të mirë për rritjen e fëmijëve të tyre. E dyta, pamarsisht moshës, po. Filloni bëni testamentin se jeni nuk i dihet. Nëse keni pasuri, filloni të bëni një testament i cili mund të jetë origraf me pram në shkrim me dorë dhe depozitohet te noteri ose shkoni aty tek noteri dhe leni fëmijët pa pasoja juridike dhe pa grindje në të ardhmen. E marr, se si duket kjo kështu. Pa. Si parasysh kur. Si. Erdhi për testament. Si parashikon tekën, jo, mos shiko. Mos e re ti, unë testament jo, mollaj. Duke është pak e rëndë kjo megjithatë. Duhet mësohemi me ca nocione juridike, po. Dhe jetës nuk i dihet asnjëherë. Asnjëherë, ke shumë drejt. E dashur, falenderoj shumë për këto minuta të vëra. Faleminderit dhe ju. Çfarë do lloj halli tjetër të kemi prap, mirë është t'ia çojmë rrobën. Patjetër, po. Në mend, po. Që me ndërmjetësim të bie më mirë, më lirë. Po sigurisht dhe zgjidhje shumë e shpejtë dhe është titull ekzekutiv, është një lloj si vendimi gjykatës apeli. Në rregull, po halli është që do të thonë të vrasësh veten me vite të tëra nëpër dyert e gjykatave, jalla, kur të bie dhe me mik, rasti më të mirë, më pas 3 vjetësh, pu, të marrësh vetë. Po, po. E dashur, me krah të lehta. Edhe ju ditën mbar, faleminderit. Gjithë të mira, gjithë të mira, gjithë të mira. Vjoj më tej dashur miq, vjoj më tej. 069 40 41 003. Mirë shumë. 069 40 41 003. Jemi me Dorën. Dora, hami zemra. Kemi ardhur tani në zonën e stacionit të trenit. Ne edhe kemi ardhur te bulevardi i ri. Po, te bulevardi i ri. Ka për Brikinën. Çka ka Brikina mi? Apo kot për çfarë? Në fakt nuk është se ka një rast special. Apo mirë. Donë ti bënte diçka në fakt. Mirë, mirë, mirë. Sigurisht gjithë në sot. Okej. Okay. Është largë? Jemi në katë të tretë. Në katë të tretë. Okej. Okay. Mirë, zemër, në rregull, atëherë ku kishim atë telefonatën që prisim neve? Telefonata e mëngjesi. Mirëmëngjes, telefonata. Mirëmëngjes, Aldo. Kush jeni nga Prishtinë? Ma Pieri. Po kush jeni ju? Lumturi Hoxha. Lume, çfarë bën ti? Mirë? Mirë, po mirë. Mirë, po zemër, urdhra. Po themën. Po po, urdhra. Hami, lume. O, lume. O, tu me lumja. Është o tu, është o tu, është këta, është o tu. E, po mirë, që t'i bëjmë, që janë njerëzit. 069 20 21 003, ndërkohë që Dora vazhdon ditët, i kujtoj të gjithë njerëzit që për surpriza, në rast se donin surprizoni dikë që në pikë të mëngjesit, në mikesh tuaj, në kushuri, farefis, të afërmin tuaj, motra vllaj qoftë, mama ose baba, daj apo hall, ne kemi një numër telefoni ku mund të merrni përpara, jo atë ditë. Mund të merrni përpara në 069 20 21 005. Mund të shkruani mesazh ose mund të merrni telefon. Bëhet fjalë për në Tiranë, për në Tiranë. Nuk është e thonë të ketë një sebeb. Jo, mund të ketë linjen, mund edhe jo, mund të ketë dalë pension, mund edhe jo, edhe për qef. Dora, arritë zemra? Arritë Aldo. Aty është? Apo kështu? Tash kjo do të jetë shtëpia. Dalin herë njerëzit, do të më fillojnë pesë. Dalin herë, dalin herë.
Okej. Okay. Është ndaj me shtëpi. Nuk ka zila? Jo, jo. Mhm. Ah, basta. Un grop që koha për eshtë, nëse të po plasim. Po, po, ta një është për grop. Në manë, kur qofë me gjupë shu? Ta i tjamë në fesë. Kur qofë me gjupë, duke cikur është, do batë një anarë. E gjithë duke të pak i trash, po më të është. Po shi hollë. Material i besë. Në gjithë si për bërkenëm kemi ardhur, një sëpris për jo. A, kemi për bërkenëm? Brikina, kalojnë që ku fjetë. Mirë. Brikina, mirë mëgjes. Mirë mëgjesi, si jeni. Mirë, pa shkojmë punë? Jo, jo, jo. Ah, më mirë, shqyrë, si jemi më ngutë. Më Brikina, du më thënë, për të rëtoruar një argjerim të letë, dikush ka vendosur të të bëj një dhuratë? Gjithë me bukur, më përqen. Të përqen. Ti Brikina, me në që merresh? Unë jam privat, biznes privat. Biznes privat, mirë, ka e të puna? Mirë, shumë mirë, faleminderit. E, bo shqyrë. Ke në ide kush mund tjetë? Jo, nuk e kam. Personi? Po mendohem ndërkohë që flas me ju, po nuk e kam. Aha. Në i fare fis apo s'bëj shumë me ta? Jo, bëhem, po i kam gjithë këtu afër dhe presi që të. Po da afër qof, më da afër qof. Për porosit. Mirë, e kemi në telefon, ja foli. Alo. Briken e dashur, mirëmëngjes. U Natasha. Shpirt. E si mund të gabosh? E dashur. Unë zgjodha për emisionin e Aldos dhe faleminderit edhe stafit të ti të mrekullushëm për të shprehur sa do pak një njohje për njerëzit të tam të veçantë. Për ty e dashur, nuk kam të mbaruar fjalët për ty. Shumë faleminderit dhe ti jam mirë njohse se me gjendur si motër. Sepse je një femër inteligjente, një grua me karakter shumë të fort. Bravo. Dhe me një zemër të madhe edhe një zonjë me klasë. Ajde. Edhe një herë faleminderit për gjithë shka dhe shumë pak për të thënë faleminderit. Jam shumë mirë njose dhe faleminderit shumë e dashur. O Brikina, qa është Tasha? Ke kushuri? Aldo, nuk mund... Nuk e njef, po po ta njifni, po do më thoni që keni pasë shumë të drejtë. Jo, nga i se njofë, pra ne po përpjusë që ju jeni vetëm shoqja. Jo shoqe, ne jemi dhe mikesh. E pra mikesh, okej, në rregull. Por më gjendur si motor dhe rrallë. Motor nuk kam, po atë e kam motor. Mirënjohja është një veçantë. Mirënjohja e veçantë. Është një vlerë në zhdukje, kështu që... Po, Aldo, sepse rrallë gjende njerës për të ndihmuar dhe të japin ndihmës me zemër. Të keni sa më gjatë njëra tjetërën dhe u rrethofshi me dashamirë. Shumë mirë, zemër. Shumë faleminderit dhe gjithë mbarë. Azja. Vjoj më tej. Gjithë të thoshtë e Angji, vjoj më tej. Mirë. Atere, sabaj t'jo rabo, pas në kaluar gëgja, shu që i bjetë kemi shumë pak momente e publicitet për të rikëthyër, për së rikëtë në studio, nuk bënohemi. Okej, mirë. Me telefonatën në mëgjesi. Në mëgjesi. Ku shkini nga fisni? Në kjo nga Korsha. A, më në kjo. Si kënë kënë mire? Mirë, ti vetë. Mire. Për temën, jam i këtë mendimi që sot nuk janë të gjithë fëmijë që duhet në prindit. Po pëse se jasë pëse ta themi një diska të. Që sa është pamartuar, djarë, jo se të qupa, e do prindit. Dërsa, kur me nusën, vreshem, dhe ndarë, pasaj nuk e shikur fare. Kam të cisa rase, që nuk jam në këte që të vijë, vreshem, djarë nga Amerika, ose të mbaj mua, ose të mbaj diska. Kuptonë? Që andej, vreshem, të më rrarë një telefon, si je, a je mirë. Po kam atë rase, që ka djarë në lagje, qupën e lagje, edhe ku vjen puna prindi smuret, nuk vete ta shikoj me sy. E gje e mirë kjo? E qartë, që po pëse ndodhë kjo? Je munduar të shpegosh? Po pëse ndodhë kjo? Se tani i thot ta këshu. Lafosta me një unë të tha njërë këshu, ta unë i thar gjallit ta, se së përdo. Po pëse o tha, ti më këri dërë më majhë, edhe këshu që, kuptono, nuk e duan dashurit, tani i thi një, një djallë, përshemë, e ka prindin në azil. Si e ka një jetë të lupë të rajë, kur e kërë dërgonë i jatin e vuan atje. Ajo, djallë i jatin në azil vete nga e keqe, nuk vete nga e mira. E kuptoj, po. Nese, do më thënë, po këta këta fëmijë, ku që ka rritë, ku që ka edukuar këshu? Ku që ka edukuar? Ha. Por e, mirë,
po prindi nuk e ka edukuar ti të thotë që mua mos më duaj mua. Po po po, kush e ka edukuar kështu? Tani nuk e kohë dhe jeta. Se zakonisht kalamajt edukojnë me fjalë, me vepra. Po me vepra tani po. Po kush e ka edukuar kështu fëmijë, ke menduar në herë? Kush arriti edhe u bë kështu? Tani unë këtë mendim kam pa. Jo jo, mendimin tënd e pranoj, e respektoj, po unë po pyes. Si mas mendimit tënd, kush e ka bërë të fëmijë kështu, vla? Po. Gjeta pas gjeta. Këta fëmijë, do me thënë, më përpara duhet që shumë, në kuptonë? E kuptoj, kuptoj, po kush e ka bërë të fëmijë kështu, unë vazhdoj pysë, prap. Do të edukimi, po fëmija, për ta thalje, fëmija nuk e thotë që mos me duaj mua, kur të plakem. Po pra, po, nuk ka rëndësi kjo fjala, ka rëndësi vepra, vla. Pra, jesil ti. Jo, mirë, ja të kemi me princin e përkohshëm të muzikës, është Armani. Armani, cili është mesazhi yt në këtë mëngjes për popullin tënd? Mirë mëngjes nga muzikëja. Mesazhi për popullin, mesazhi për ditën e sotme është kur mbani më ridhi kë ose e mbani natë. Mos e mbani për një kohë gjatë, sepse në të vërtetë kurgosni veten tuaj. Jo. Duke i dhënë nerva, duke i dhënë negativitet, energji negative, dhe mbi gjitha duke pasur nervozizëm të nivelit të lartë dhe duke mos fituar asgjë në fund të ditës. Nervozizëm të nivelit të lartë. Çfarë thuti më plak? Po, sepse e mban peng veten gjatë gjithë kohës, duke mbajtur duke pasur nervozizëm gjatë gjithë kohës, me idenë që po mban e na dika, po mban me ritika, po në të vërtet, po do të thonë brengos veten. E o princo nga të buron gjithë mendime më burr. Po këto mendime sigurisht që porojnë nga mendja, po shkaktar janë ajo që shohim ditë për ditë, ajo që është ajo që has ditë për ditë nga njerëz ndryshëm, nga ngjarje dhe situata ndryshme që dëgjojmë lart e poshtë, që ju ndodhin njerëzve. Po një pyetje. Ti i mendon, i përpunon mendimet, apo i ndjet pa përpunuara? Si e bën ti? Si arrin? Shiko, mendimi sigurisht që është i përpunuar, sepse përderisa është mendim, një mendim mendohet. Kurioz jam. Brenda asaj që mendohet, ka arsyetimin, logjikën. E qartë. Kurioz jam, ku e përpunon ti? Çfarë vendi? Shiko, po truri merret me gjitha këto procese, domethënë mendja është ajo që mendja ka një moment që përpunon mendimin. Qartë, ka një moment të caktuar në ditë që ti ulesh dhe mendon për këtë apo të vinë kështu, kudo që të ndodhesh. Varet nga mendimi, për shembull, mendimi që jap për sa i përket mesazhit që ti jap, domethënë populli tim mesazh, normalisht që rridhe e mendoj në një moment që për shembull, në një mazditje apo ndarkë dhe more çfarë mesazhi do t'i jap pun popullit tim ditën e nesërme? Ne lidhe mendoj. E qartë. Ke një orar që mendon? Jo, orar jo, por në atë moment po unë shikoj veten të frymzuar për të gjetur një mendim të përshtatshëm për jetën popullit tim. Ja, shikon. Pse thon çunat që mendimet më të vëra vin kur shkon në banjo? Apo shikon. Po, sa fort e kosto se mund ta nisë nga vetja që vetë aty mund t'i vi mendimi kur shkon në banjo, kështu që s'ka ndonjë gjë. Ka shumë mundësi, ka shumë. Varet, gjithmonë varet. Më pëlqen toleranca që ke. Urime. Mirë, atëherë, për çfarë thon popullin tënd pikërisht në këtë mëngjes për të kujtuar dhe festuar? Në fakt e ftoj popullin për të kujtuar lindjen e një nga, domethënë, një nga pafaqësuesit e deklaratës, domethënë, e deklarimit të pavarësisë. Kush është kjo? Është Eleftheri Nosi, ose siç quhet ndryshe Lef Nosi. Sepse thuhet që falë ti, ne kemi një kopje të deklaratës të pavarësisë.
Bravo, bravo. Pa. Dhe si e kujtoni dhe festoni ju këta? Mund ta di? Pa tjetër, po unë mendoj që duke që se është, dhe më thënë, patriot shqiptar, mendoj që ta festojme gjërat tradicionale shqiptare, si për shembul, të njëra ki për shembul të bërë vetë, jo të blerë. Pa tjetër. Për alkohol. Pa tjetër. Verë, po ashtu, nga jo vera që nuk e blerë, po e bërë një vetë për merët e mizikës. Bravo, bravo. Tjetër. Zhe për staj për ketë, zhe... Lef nosin e thamë, tjetër? Hama, mos më pa, kujtojmë edhe mbretin. Kujtojmë edhe vdekin e mbretit të parë në Shqipëri, Ahmet Zogut. Po pse dyti kush është? I dyti nuk më kujtohet, por po merremi me të pari si fillim njerëz, sepse domethënë ka qenë edhe president, edhe kryeministër, po edhe mbret në vendin tonë. Bravo, bravo, bravo. Tjetër Arman, tjetër që kanë shumë i përgatitur, bravo i qof. Dhe tjetër. Unë mendoj që të kujtojmë edhe një aktor shqiptar. Sa dush ti vëlla? Më fal, aktor, një aktor amerikan, sepse populli shqiptar në fakt nuk e di nëse mund t'ia shqiptoj mirë emrin. Ti e di. Dhe është Sam Harris. Sam Harris. Po çfarë është ky? Po, aktor. Sam Harris është autor amerikan dhe filozof. Çka ka bërë kjo? Po çfarë? Me ose njoft. Edhe unë nuk e njoh shumë, por me çfarë se realizova pak për të, ai domethënë kishte bërë filozofi, kishte bërë filozofi për popullin amerikan dhe kishte shkruar rreth tij. Bravo, bravo. Po Jean-Paul Belmondon apo Formondet, sa ti ka ditën? Jean-Paul Belmondo. Belmondo. Me thënë drejtë, ky është emër që nuk është shumë emër i dëgjuar për banorët e Mesqjes. Po pse jo, patjetër mund ta përmendim, ose mund të ketë nga ata banorë për shkakun që e njohin. Mund të ketë nga ata banorë që çfarë thotë, çfarë thotë Jos profesionisti? Jos profesionisti? Po, nga vetë fjala profesionist, duke që mund të ketë qenë një zanatçi i mirë. Po zanatçi, po çfarë zanati? Ja ordra. Ta thash më që nuk e njoh si autor dhe më ke thënë që autori që nuk e njeh. Nuk është autor, si më, o Landi, nuk është autor. Landi. E më diçka e tillë, po nuk është autor më burr. Mu thëmë është aktor që thot autor thot. Aktor. Po normalisht aktori në një farë mënyrë ka të krijimtarinë vet, sepse mund të jetë një personazh për shembull i veçantë që është i vështirë për të imituar. Aha. Po çfarë më thon kjo? Dhe kjo do të thonë që do të thonë në sipas mënyrës së tij, ka dhe pak. Do të thonë ka dhe pak autorësi brenda, sepse që është një personazh unik që nuk mund të imitohet kollaj dhe e ka e luajtur vetëm personin e fjalë, patjetër që ka pak autorësi përveç aktorit që e njohin të gjithë. E kuptova. Na kënaqja. Mirë, Arman, suksese në jetë dhe mos e lësh veten. Në rregull? Sigurisht jo. Ne me kras leta ju andej nga studioja. Rrofsh e qofsh. Me këngën që e hapëm me mbyllim, duke ju uruar gjithve një ditë sa më të mbar, me shëndet të plot, me mend të kokë dhe me dinjitet. Kalofshi mirë dhe me kismet Zotit, dëgjohemi e shikohemi.